Një aksident i rëndë ka ndodhur mëngjesin e kësaj të diele në fshatin Polenë të Korçës, ku një makinë drejtuar nga shtetasi identifikuar me iniciale të B, ka rënë nga ura dhe për pasojë ka ndërruar jetë pasagjeri Andrea Zade. 41 vjeçari Andrea Zade menjëherë u dërgua për të marrë mjekim në spitalin e Korçës dhe më pas u transportua për mjekim më të specializuar në Tiranë ku ndërroi jetë. Ndërsa drejtuesi i mjetit ndodhet në spitalin e Korçës nën kujdesin e mjekëve. Ky është aksidenti i dytë me pasojë humbjen e jetës në ditët e para të gushtit. Ditën e premte një moshuar, e cila tentoi të kalonte nga një rikaj rrugës në tjetrin, u përplas nga një makinë duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Në të gjithë vendin përgjatë kësaj javë janë ndëshkuar me masë administrative 123 drejtues automjetesh, ku shumica të cilave nga Policia Rrugore e Tiranës për mangësitë e dokumentacionit, për gara shpejtësie, për manovra të rrezikshme në rrugë, mos vendosje targash në vendin e caktuar për errësimin e jo në përputhje me udhëzimin e organeve përkatëse. Gjithashtu, Policia Rrugore e Durrësit në bashkëpunim me forca Shqiponia ka ndaluar një mjet tip benc i blinduar në procitë të shtetasit FA me drejtuesin LS, i cili qarkullonte i papajisur me autorizimin nga organet kompetente.